Përshëndetje, jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës, jam në studio me zotin Aleksandër Qipa, gazetar. Zoti Qipa, përshëndetje dhe faleminderit që jeni në Faks News. Përshëndetje, kënaqësi. Jemi në kulmin e fushatës elektorale, në fakt, ku kanë mbetur pothuajse edhe 10 ditë. Si e gjykoni këtë fushatë nga përmbajtja e saj, apo qoftë edhe nga mesazhet e liderëve kryesor të kësaj fushate? Janë dy aspekte të ndryshme. E para, që është ballafaqimi midis dy palëve kryesore dhe tradicionale të politikës. Përkatësisht Partisë Socialiste, e cila pretendon mandatin e tretë të qeverisjes, një forcë politike kuptohet nga pikpamja e vjetërsisë politike tradicionale, me risi të ndrimit të kryetarëve të saj, që sot natyrisht udhëhiqet nga kryeministri Rama, dhe Partia Demokratike gjithashtu, forca tjetër kryesore tradicionale, dhe me një kryesues tjetër, I cili I ka humbur në mënyrë të përsëritur disa prej sfidave të konkurrencës elektorale dhe kërkon, falë dhe avantazhit që ka për shkak të konsumimit 8 vjeçar të Partisë Socialiste, mbërritjen në qeverisjen e vendit. Kjo është pamja, le të themi, klasike e pozicionimit. Por në brendin e vet fushata elektorale duket sikur ka rikthyer edhe një herë protagonizmin e liderëve kryesor. Dhe kjo falë edhe një tonimi që po I bën presidenti I Republikës zoti Meta, I cili pavarësisht nga posti institucional që realizon në mandatin e vet presidencial, duket se për një arsye të pastër politike kontribuon për të qenë një protagonist elektoral. Në pikpamjen kalendarike ai nuk e ka këtë aftësi, por në pikpamjen e protagonizmit vetjak politik po e kryen dhe në një lloj pikpamje shkakton një lloj tensionimi tek ai që është një kundërshtar I hapur politik në rastin konkret tek kryeministri I vendit Rama. Kuptohet që për llogarit partisë së vet, Partisë Lëvizjes Socialiste për Integrim, parti të cilën ai e themeloi dhe prej së cilës erdhi në mandatin presidencial, kërkon që ta tonojë edhe atë që konsiderohet rezultati zgjedhor për LSI-n. Dhe duke tonuar këtë dhe duke arritur një objektiv të përcaktuar apo të synuar, ai kërkon të mbetet në skakjerën politike forca e tretë, pra partia e tij të mbetet forca e tretë. Kjo është një nga mundësitë për të lexuar në një lloj pikpamje edhe rezultatin e pretenduar të opozitës në tërësi. Sepse falë edhe sondazheve pavarësisht se kujt pranësia I përkasin nga palët, pa forcën e tretë, Partia Demokratike nuk se realizon dot një fitore të pastër të mbledhjes së 71 mandateve për të qeverisur pas 25 prillit. Kjo është një situatë që në fakt, në raport me elektoratin shqiptar, me qytetarët shqiptar, ka të munguar atë që e pretendon shumica e njerëzve të maturuar të kësaj shoqërie. Dhe këtu e kam fjalën për brendin dhe konkurrencën e projekteve dhe programeve elektorale. Nëse keni vënë re, edhe pse ka ndryshuar ligji zgjedhor, dhe ku në një lloj pikpamjeje është krijuar një lloj pretendimi apo qoftë edhe perceptimi për shfaqjen e kandidatëve të cilësishëm, të cilët evidentojnë në këtë konkurim elektoral pretendueshëm atë që na mungonte më herët. Dhe sidomos u bë edhe më e munguar gjatë mandatit të ndërprerë të opozitës së parlamentit aktual. Për 2 vjet jashtë institucionit parlamentit opozita humbi mundësinë e të qenit evidente, pra kur them evidente në jetën institucionale dhe në institucionalizmin politik të vendit. Gjithsesi mendoj që përsëri me ndryshimin e fletës së votimit kur emrat nominal u zvendësuan nga numrat rendor, nuk bën gjë tjetër veçse I shërbeu leadershipit tradicional. Është një skem për cilën edhe vetë opozita nuk është se e te I qoi ankesën e vetë për ta mbrojtur si opcion, edhe pse në fillim u shfaq me pretendimin për 2 lloje fletësh votimi. Për atë që pretendonte opozita ku të mos mungonin listat e kandidatëve për deputet dhe pjesa tjetër që këmbguli dhe që u vendos nga vullneti në përputhje me vullnetin e shumicës qeverisëse, sepse komisioni zgjedhor I kaloi në për të gjitha aulat e shqyrtimit gjyqësor pranë këtij institucioni, përgatitjen e dokumentacionit zgjedhor. Por I kthem edhe një herë tek ajo që është pjesa e brendisë së munguar të fushatës zgjedhore. Çështja e projekteve, diferencat që kanë palët për projektet e qeverisjes, për
elementet e doktrinave qeverisëse, për mënyrën se si ofron njëra palë marrëdhënien me qeverisjen, duke atakuar dhe duke mohuar modelin qeverisës që vijon kryeministri Rama, dhe duke pretenduar se do të realizojë, dhe madje shpesh herë në ligjërimin politik të jo vetëm të kryetarit të opozitës zoti Basha, por edhe të kandidatëve dhe drejtuesve politik të PD-s, ne kemi të detajuar, përmendet kjo shprehje, përmendet aq shpesh dhe aq dendur në të gjitha artikulimet. Natyrisht kjo ka efektin e bindshmërisë tek fansat, tek militantët, tek qytetarët, por për ata që e shikojnë me skepticizmin analitik programin dhe projektet, shikojnë se edhe aty ka probleme serioze. Të dyja palët janë në një pistë të propagandës elektorale, më së shumti se sa në një tryezë të ballafaqimit analitik të projekteve dhe programeve të tyre. A e ka tronditur pak këtë fushatë, por edhe elektorati në skandali, pra publikimi i skandalit të përdorimit të dhënave? Po, është një precedent i cili tashmë edhe pse ka hyrë në shqyrtimin dhe procesin e hetimit gjyqësor nga institucioni më i ri i sistemit të drejtësisë në vend, që është SPAK-u, ka shkaktuar për disa shtresa të shoqërisë dhe elektoratit, ka shkaktuar efekte të ndryshme. Për një pjesë të qytetarëve të cilët tashmë kanë një përvojë njohëse dhe provuese me realitetin e së drejtave njerëzore në Bashkimin Evropian apo në Perëndim, dhe vendi ynë është një ndër vendet që ka një, nuk po them as diasporë dhe emigracion, por ka njerëz të cilët në kontaktet e tyre të shpeshta të këtyre 28 viteve, jo vetëm kanë huazuar mënyrën e sjelljes, ndërgjegjen e reflektimit ndaj legjislacionit për çështjet më kruciale që janë ato të drejtave të njerëzit dhe të mbrojtjes së privatësisë dhe të dhënave personale. Dhe kjo ka shkaktuar në këtë stres, që është e konsiderueshme, ka shkaktuar reagime. Në një pjesë tjetër tek institucionalizmi në punësia e vendit ka një reagim të heshtur, cilën mendoj që duhet ta lexojnë shumë mirë palët, dhe pjesa tjetër është ajo që ndoshta nuk u kushton shumë vëmendje, sepse është krijuar stereotipia ose mbingopja me elementet e skandalitetit në jetën shoqërore dhe institucionale të vendit. Për këtë arsye mendoj që kjo e ka një efekt, por nuk duhet besoj se është një efekt që do dëshmohet në rezultatin zgjedhor apo në pasqyrën e rezultateve zgjedhore. Në fakt, çështja e rëndësishme e ditëve të fundit të kësaj fushate është edhe ftesa e drejtuar nga kryeministri Edi Rama për bashkëpunim me liderit të Partisë Demokratike, zotit Basha. Si e komentoni? Mendoj që është më shumë jo një projekt, por është një, le të themi, një qasje për të patur efekt elektoral. Është një qasje që presupozon që rikthehet tek profili lojalist ose thënë ndryshe tek ai profil ku në karrierën e vet politike zoti Rama nuk e ka pretenduar gjithmonë protagonizmin konfliktual. Por në këtë pikë mendoj që përballet me një kontrast të fuqishëm, sepse zoti Basha nga ana e vet është gjithashtu një politikan i ri i cili e ka ndryshuar, e ka bërë kthesën e sjelljes dhe të veprimit politik me trashëgiminë e vet. Këtu kam parasysh periudhën e drejtimit nga zoti Berisha. Nga ana tjetër, të dy protagonistët e udhëheqësisë së dy kampeve më të rëndësishme të politikës e ndjejnë shtytimin e shoqërisë dhe të realitetit për të mos përsëritur dhe mos rënë në recidivizmin e konfliktualitetit të periudhës së tranzicionit postkomunist. Dhe përballë kësaj, të dy politikanët po shqyrtojnë një sjellje dhe një qasje të re ndaj kundërshtarit. Sot zoti Basha i është përgjigjur apelit të zotit Rama. Natyrisht nuk ishte përgjigjur me pranueshmërinë e ftesës së tij për të qenë bashkëpunues, por ka shkuar më tej në një lloj pikpamje. Ai ka kërkuar dhe i ka cilësuar antarët e Partisë Socialiste vëllezër dhe motra, duke u ftuar ata që të bëjnë pjesë e projektit qeverisës që ndan ai. Pra, të dyja palët duket se në emër të kësaj konjunkture, të kësaj, le të themi, të këtij efekti elektoral, kanë braktisur atë që ne dikur e konsideronim atun e përkatësisë politike të qenit i djathtë apo i majt, kur më herët në vitet 2000 apo në vitet 1998 apo 9, ne nuk mund ta mendonim që kryetari i Partisë Demokratike të ftonte për të votuar antarët e Partisë Socialiste apo anasjellës. Nuk është utopi, le të themi. Po kjo lidhet mendoj me stadin e ri ku
palët janë më shumë të interesuara për mandatin qeverisës se sa për përkatësinë e tyre. Dhe si që kemi vënë re në një lloj pikpamje edhe në mënyrën se si janë hartuar listat e kandidatëve nga të dy aktorët kryesorë të vendimarrjes politike, nuk ka qenë në referencë ai që konsiderohet devocioni partijak, profili i ruajtur dhe investuar i besnikërisë partijake apo i përkatësisë partijake, përfshi këtu edhe atë që mund të konsiderohet besnikëri ndaj ideologjisë apo ndaj doktrinës majtiste apo djalltiste. Përballë kësaj, LSI-a është një forcë që kërkon të vijojë më tej historinë nën pretendimin e të qenit vektori i tretë, faktori i tretë i potencuar në rezultatin e pritshëm zgjedhor. Por duhet besoj që në këtë tur elektoral spektri partijak i vendit po përballet me një situatë e cila kam përshtypjen se duhet ta përdor dhe duhet ta shfrytëzoj edhe atë lodhshmëri që ka elektorati shqiptar ndaj rotacioneve që mbajnë në fuqi në mënyrë potenciale bipolaritetin politik, pra palët të cilat ndrojnë pushtetin dhe realizojnë rotacionin duke garantuar një qeverisje të vetëm. Me sa shoh në optikën time, do duhen qoftë edhe një mandat i më vetëm që të jetë përcaktues në vendosjen e fatit të qeverisjes së re që do të dalë pas 25 prillit. Cilat do të jenë sfidat më të mëdha të qeverisë së re që do dalë pas 25 prillit në këto kushte në të cilat ndodhet Shqipëria? Mendoj që edhe pse nuk e kemi një platformë të trajtimit nga të gjitha palët partijake të konkurrencës së 25 prillit, përsa i përket nxjerrjes së shoqërisë nga kthetrat e një frustrimi, e një pakënaqësie, e një depresioni, e një situate mentale që u shkaktua përmes dy fatkeqësive të ardhura njëra pas tjetrës, ajo e tërmetit më herët dhe pandemia që vijon dhe natyrisht që ende nuk e dim se cili do të jetë afati kalendarik i mbylljes së saj. Këto duhen trajtuar se ne kemi nënkuptoj qeverisjen dhe partitë në ballafaqimin e tyre elektoral më shumë potencojnë projektin financiar për përballimin e sistemit shëndetësor, e shkollës, arsimit në përgjithësi, dhe askush prej tyre nuk vendos një platformë të posaçme që lidhet me shëndetin mendor të shoqërisë, me pasojat e shkaktuara nga traumat, jo vetëm të pandemisë, por edhe me traumat e lodhjes së gjatë prej të ashtu quajturit tranzicion dhe aspekteve të tjera. Nga ana tjetër mendoj që situata duhet marrë në konsiderat edhe befasit geopolitike që janë, pavarësisht se ne i shohim sikur janë jashtë nesh dhe larg nesh, por në fakt sot po të shikosh buxhetet financiare vjetore të shteteve fqinje për sa i përket sektorit të mbrojtjes dhe të sigurisë, jo vetëm që e kanë ndryshuar strukturën e tyre tradicionale të 10 vjetësit fundit, por në një lloj pikpamje edhe janë përmbysur. Shqipëria për arsye të një procesi të brendshëm dhe natyrisht edhe për arsye të një konteksti të interesit që duhet ketë për shqiptarët në hapësirën shqiptare, është përballë nevojës për rishqyrtim të këtij buxheti, edhe këto janë projekte të cilat duhen marrë me maturi, me ekspertizë dhe në mënyrë të veçantë në fal dhe përpos një ndërgjegjie strategjike. A ishte e lishme për qeverinë që ta përdorte vaksinimin gjatë kësaj fushate elektorale? Nuk është në planin moral dhe në respekt mëvetësisë, ligjit dhe administratës, kjo nuk do të duhet të politizoj, por besoj që është e pashmangshme, sepse është fenomeni më dominant në jetën e përditshme shoqërore, është rreziku më eminent në shëndetin masiv të popullsisë, është një nga nevojat dhe krizat më të mëdha globale të njerëzimit dhe përjedhoj është një nga çështjet e cila ka rikthyer një lloj të munguar ose që shfaqet një herë në 100 vjet si cikël brenda kuadrit dhe korpusit të diplomacisë. Sot bota jo në mënyrë tinzare, por të drejtë për drejtë e pranon stilemën e diplomacisë së vaksinës. Shqipëria dhe shtetet e vogla të rajonit tonë nuk mund të qëndrojnë jashtë kësaj diplomacie. Dhe në raste të tilla, siç e dim, shpesh kur dikush ndodhet në shtytimin e përdorimit të diplomacisë së vaksinës, pra të shëndetit, rrjedhimisht duhet të mendoj edhe derivatet, edhe kondicionet që vendosin variabelet e tjera të diplomacisë. Shqipëria nuk bën përjashtim. Kështu që në këtë rast, aq më tepër në kontekstet elektorale, këto janë më efektive, janë më të dukshme
dhe fatkeqësisht edhe më të përdorshme. Si gazetar, ju keni ndjekur pothuajse të gjitha fushatat elektorale që pas vitit 90. A është e qartë kjo fushat për atë që gjithnjë më tepër po flitet për elektoratin gri? Është qartësuar sadopak ky elektorat? Po, por është qartësuar dhe në fakt po të shikosh gjithë spektrin e sondazheve që janë realizuar nga disa prej medjave tona në spektri medial, audiovizual i vendit, e shohim që pothuajse është evidente ekzistenca e një shtrese e cila është në papërcaktueshmërinë e vet për votën. Dhe me sa duket zgjerimi i kësaj shtrese është dhe përcaktuese për fatin qeverisës, sepse në varësi të pjesëmarrjes së saj në procesin e pritshëm të 25 prillit, do të përcaktohet se nga do të hanoj peshorja, do të shkoj Majtas apo do të mbetet Majtas apo do të shkoj Djathtas. Dhe nga ana tjetër unë duhet besoj që kjo shtresë e ashtu quajtur gri mund të jetë një ndër kontributoret më të rëndësishme dhe do doja të ndodhte kjo gjë tek zgjerimi i spektrit të partive që do të përfaqësohen në parlamentin e ri, sidomos për partitë e reja. Edhe pse tek ligjërimi dhe tek udhëheqësia politike e saj ende po shoh një pamjaftueshmëri kapacitetesh, një pamjaftueshmëri valence, bindse dhe në mënyrë të veçantë të një energjie dhe force prej leadershipi. Mungojnë këta protagonistë të cilët unë nuk i shoh në mënyrën tradicionale dhe klasiciste, por do doja t'i shihja në mënyrën efektive dhe aktiviste. Këto janë të munguara. Ose në shumicën e rasteve po na shfaqen gjatë kësaj periudhe të fushatës zgjedhore, thjesht si aktor dhe jo si protagonist. Koordinimi i aftësisë prej aktori me cilësim prej protagonisti në një fushatë zgjedhore është ajo që e dallon liderin, ajo që evidenton politikanin aktiv, i cili nuk premton vetëm për ngjitjen e vet në karrierë, por më së shumti nënkupton zgjerimin e bazës mbështetëse prej të cilit pritet që komuniteti i njerëzve që votojnë të marrë dhe përfitojë një përfaqësim. Ne duhet ta bëjmë këtë sepse vim nga një periudhë zymt e një parlamenti të cunguar, një parlamenti monster siç është quajtur shpesh, ku është cunguar në mënyrën më drastike pluralizmi politik parlamentar i vendit dhe në anën tjetër qëndrimi jashtë prej gati 2 vjetësh i opozitës nga parlamenti dhe institucionet ka shpër atë që quhet gravitetin politik të pluralizmit të shoqërisë sonë. Dhe për këtë arsye pretendoj që rikthimi i saj do ta normalizojë shoqërinë dhe do t'i japë Shqipërisë së sotme brendin dhe profilin e një shteti evropian që nuk e ka më ambicien, por ekziston fakti i pranësisë me pragun e hyrjes në bashkësinë e vendeve të Bashkimit Evropian. Dhe së fundmit, gjithë në fakt kemi ndjekur me shumë vëmendje dhe zhvillimet e zgjedhjeve në Kosovë. A do të mund t'ja arrijë do t'ja arrijë Shqipëria zgjedhjet me standarde si të Kosovës? Ekzistojnë të gjitha mundësitë, pavarësisht nga simpatia kombëtare që kemi për institucionalizmin dhe respektimin e normave më të rëndësishme të demokracisë në Kosovë. Kosova ende vazhdon të jetë në periudhën e pjekurisë së saj rritjes, është një shtet i ri, në momente të caktuara shfaqen pse dhe jo edhe gabime foshnjarake, ndërsa shteti jonë është një shtet që shkon 107 vjeçar, i ka kaluar ato që quhet provat e maturitetit një shekullor, dhe ne duhet të rikthehemi tek modeli i vendeve që në pikpamjen e efektivitetit e kanë dhënë shembull, pavarësisht se mund të jenë kundërshtar apo kemi ndarë edhe gjakime historike. Ne duhet sillemi si shtetet e perëndimit, si pjesë e Bashkisë Evropiane. Aty është modeli që duhet të aspirojmë dhe pse jo dhe ta shndrojmë në një alter ego të vetvetes sonë shtetërore. Dhe këtu kam parasysh Evropën qendrore, vendet të cilat në një lloj pikpamje, edhe pse na i vonojnë në pikpamjen historike përfshirjen tonë në antarësinë e bashkësisë së tyre, janë përcaktuar pashmangshmërisht dhe pakthyeshmërisht që Ballkani dhe shtetet e Ballkanit perëndimor e kanë destinacionin shumë afër, nuk e kanë më në distanca të larta, qoftë kohore, qoftë edhe cilësore, siç pretendohet. Zoti Çipa, unë ju falenderoj shumë për gjithçka thatë në Fakt News. Shkojmë në një hapësirë publicitare.